përfundoi keq shoqërimi për qef gjatë natës e tre personave në një lokal në qytetin e Krujës. Daja dhe Nipi, së bashku me një mikun e tyre, për disa orë festuan, por sapo dita zbardhi, diçka shkoi keq. Daja, një punonjës policie i burgut në Krujë, nxori armën e shërbimit dhe qelloi mbi nipin e tij, Genz Goga, i cili ndodhet në gjendje të rëndë në spitalin ushtarak në Tiranë. I plagosur mbeti edhe miku i tyre, Ramazan Shullazi, autori i ngjarjes, polici Olton Suta, u largua menjëherë nga vendi i ngjarjes dhe u shpall në kërkim. Policia zyrtarisht e quan konflikt të çastit për motive të dobta. Duket se nën efektin e alkoolit, Daja Nip fillimisht janë fyer me njëri tjetrin. Mes tyre pati dhe një konflikt fizik, por më pas Suta përdori pistoletën dhe qëlloj drejtën në trupin e Nipit, i cili ndodhet në rrezik jete.